Po tash ma ju edhe i keni kuptu arsye, janë dhënë edhe në publik pse bashkohemi. Unë do të mundohem nga përvoja politike që kam, më saktësisht, të jap arsyen kryesore pse ne duhet bashkohemi, për shkak se kam frikë se konkurentët tonë politik e kanë fjalën për Bilalin, Arbenin dhe të tjerët, do të binë në ndikimin e armiqve tonë dhe do të mundohen që këtë betejë elektorale ta paraqesin si betejë mes nesh edhe atyne. Nuk është kështu të ndërruar vlezër. Jo vetëm sondazhet, po dhe fëmijët e vegjël e dinë se ata do të humnin këto zgjedhje bindshëm vetëm për hipotezë. Kjo nuk është një sqarim. Atëherë, pse arsyeja kaq e fuqishme, rëndësishme për të bashkuar të gjithë ne? Mendoj unë, mos quhem subjektiv, po liderët e një populli, sidomos ata që kanë shumë përvojë, duhet ta vërejnë rrezikun lart, ta shohin rrezikun lart dhe ta paralajmërojnë popullin e tyre, jo për t'ju shmangë nga ti rrezikun, po për t'u bërë gati të ballafaqohen me atë rrezik. Rreziku që i kërcnohet Maqedonisë dhe regionet edhe Ballkanit është që agresioni rus në Ukrainë, agresioni rus mbi botën e qytetruar, në përmjet dorës zgjatur apo proksi politikës, tashmë në Serbi instaluar, të instalohet edhe në Maqedoni, edhe në Maqedoni, edhe në Bosni. Dhe ky bashkim është për ta parandaluar këtë politikë që të zgjatet edhe në Maqedoni. Ky bashkim kërkon për popullit tonë që ky bashkim të votohet me një numër 30 deputetësh që ne të pamundsojmë politikën ruse të institucionalizohet në Maqedoninë e Veriut. Unë besoj se ju na keni ndjekë gjatë karrierëve tonë. Asë njeni prej nesh nuk kemi me laqe dhe njeni. Mi po besoj se ju kemi bimë se asë njëri prej nesh nuk e kemi shkelë vijën e kuqe. Vija e kuqe është aspekti nacional, etnik, kombëtar, shqiptarëve të Maqedonisë. Betejë me shekuj, me mija, qinda mija njerëz që janë sakrifikuar për këtë interes, besoj unë do të fajtoheni që prej kohën e Skënderbeut, njëtën kohë, paralelisht, këta njërës që janë sakrifiku, kanë pasë edhe një interes madhor. Shqiptarët përfundimisht në civilizimin përëndimor. Shqipnia e ka rritë këtë, po edhe ne jemi shumë afër, se Maqedonia është në NATO. Po mendoj se në këto zgjedhje, me një votë masive shqiptarëve, dhe popujve tjerë që janë pro kësaj politike, do të vullosët. Kështu që edhe aktivist të grupacioneve tjera politike, lirisht thoni, ose kemi me jure, kemi me Rusinë, dhe kemi me tjerë. Ka akord për përndatë. Ka akord për dalë zgjedhje. I kemi zgjedhje tjera lokale, zgjedhje tjera parlamentare. Kështu që në këtë drejtim, unë u apeloj njerëzve që kanë bështet për të shëmë. Njerëzve që më kanë bështet mua, këto 30 vjetë. Politikës legale, Alice, ilegale dhe pak më shumë kemi. Këto 30 vjetë, bashkërisht të rështohemi në këtë front. Unë e di se opozita Maqedonase mund të ndrojë fjallorin pas ditët zgjedhjeve. Dhe jam plotësisht i sigurt
Në 24 april, kur kandidati jonë, zoti kryeministër, do me thamë kandidati jonë, Bujar Osmani, do të fitoj bindshëm në raport me kundër kandidatin, atëherë në bramë i opozita mund të ndroje fjallorin, po mund të jetë vonë për ata. Unë kam përvojë t'i kuptoj edhe deklaratat se sjellin poena politikë. Po poglë i thotë shakaja e tepruar kalën në dramë dhe në tragedi. Unë bëj mend një deklarat të Zotit Mickovski që ka qenë sinjalizuse për mua se ne gjithë duhet bashkohemi që t'ja ndrojmë fillimisht fjalore, më pastaj t'ja ndrojmë edhe strategjin që e ka ai për udhëheqje, për drejtim, apo për marrëveshje me shqiptarë. Fjalia e ti, se s'kanë çka kërkojnë më shumë shqiptarët, se sa që kanë turqit në Gjermani, apo kërkesat e turqit në Gjermani, ma ka përkujtu kohën e ish Jugoslavisë dhe kohën e ish Maqedonisë, kur të tjerët mendonin se mund të dalën me shqiptarët. Le që më tani jemi strukturuar mirë politikisht, po jemi edhe strukturuar pa diskutim mirë edhe institucionalisht. Dhe unë i uroj Talatin që tjetë kryeministër ma pak edhe një 2 vjetë. Bani mund. Nuk për arrihem kriti ngritën institucionet të shtetit pa frontin evropian, pa deputet të këti fronti. Edhe njëherë ju falendroj shumë për këtë përkrahje dhe ju premtoj që nuk do t'ju zhgënjej. Unë do të luftoj deri në fund që ky front të ketë sukses. Pa shumë kushte që janë plotësuar që ky front të ketë sukses. Neve, seriozisht shqiptarëve, na vlen deri në fund, skajshmërisht interesi etnik, po të njëjtën kohë, njësoj, na vlen edhe interesi drejt civilizimit përëndimor. Rofshi, shëndet dhe suksese. Faleminderit.